Florian, ironia jote për kryeministrin dhe me lidhje me aeroportin e Vlorës ishte shumë interesante. Na ilumino pak pse pikërisht kjo dhe ku konsiston kjo ironi? Ironia konsiston në faktin që si çdo projekt edhe aeroporti i Vlorës është një projekt që ka ngelur pesë. Pra, siç është porti i Durrësit ose marina e Durrësit dhe shumë projekte të tjera, inceneratorët, projekte të cilat kanë nisur për sa i përket korridorit Adriatiko-Jonian, e njëjta gjë me specifikën e aeroportit të Vlorës. Po në aeroportin e Vlorës ka një specifikën e Vlorës sepse kemi të bëjmë me një aeroport që duhet të ishte shumë i rëndësishëm për Shqipërinë e Jugut, për turizmin dhe për vetë jetesën e atyre zonave atje. Po kjo nuk ndodhi pasi siç edhe është parë edhe në media dhe në vendimet e gjykatave, aferat korruptive të fshehura mbas atij aeroporti tregojnë se tashmë është pezulluar gjithçka dhe kjo është vetëm në dëmin e të gjithë komunitetit, por në dëmin e gjithë Shqipërisë. Dhe si hyn Rama në lojë me aeroportet. Rama është njeriu që e ka mbrojtur, e ka promovuar, e ka propozuar atë projekt dhe normalisht Rama është personi i cili është edhe përgjegjës për mos realizimin e mos përfundimin e atij projekti në kohë. Faktikisht është parë që ai aeroport më shumë se sa njerëzve dhe më shumë se sa atyre shtetasve që vinë dhe frekuentojnë jugun, i intereson turizmit elitar. Dhe për shkak të investimeve që janë bërë në pjesën e jugut, ku plazhet pothuajse çmimet janë maramendse për tu asimuluar dhe nga njerëzit ato shtresat e mesme, nëse ka akoma stres mesme. Je duke folur me një njeri që ka punuar shumë gjatë në sektorin e turizmit dhe që ka mbaruar një edukim për këtë pjesë. Turizmi në Shqipëri në 2012 këtij që sot kryeministri kanë propozuar disa ide për turizmin që unë mendoja në atë kohë nëse ti do të vinte në qeveri. Pasi unë kam votuar një herë, nuk e mohoj, se kam votuar një herë, nuk kam qenë kurrë antar partije, por kam votuar rotacionin në 2013. Aeroporti i Vlorës, si çdo lloj projekti tjetër, në momentin që këto projekte vendosen në formë personale nga kryeministri dhe nuk bëhet një studim i zonës, nëse ai aeroport duhet të zhvendosej pak më në veria, ndoshta në një zonë aty afër, po jo pikërisht në ato vend ku ka shkaktuar edhe polemika në Bashkimin Evropian dhe në komunitetet të tjera të cilën organizata që mbrojnë mjedisin. Si çdo gjë që ngjizet në këtë lloj forme, pra kur një kryeminist nuk pyet dhe vendos vetë se ku do të bëhet projekti dhe si do të bëhet projekti, natyrisht edhe aty ngjet, sepse aty fshihen pikërisht interesat. Dhe si çdo gjë tjetër në Shqipëri, kryeministri është përgjegjës, pasi ai është iniciatori dhe mbrojtësi. Nëse kryeministri nuk do ta mbronte, nuk do ta promovonte, nuk do ishte ai që do ta deklaronte fort dhe ta mënte fort atë projekt në media, vetë brenda politikës, por edhe në hapësirën ndërkombëtare, atëherë ne nuk do të kishim dyshim se sot sa kryeministri dhe ish kryeministri është e përfshirë në aferën korruptive të aeroportit të Vlorës. Do të shohim që do të shkojë sepse kemi edhe një biznesmen shumë fuqishëm siç është Bizet Pacolli, i cili duket sikur çështja nuk do ta lënë me kaq, por luftën e tij ligjore do ta vazhdojë edhe në gjykatën e arbitrazhit. Flori, duke biseduar bashkë, ne zbuluam dhe një fakt tjetër që Flori është i pari që ka sharë në gjuhën anglisht. Ma këto pak shprehje? Listen to me, you son of a bitch. Pse pikërisht kjo? Sepse ai nuk dëgjon askënd. Është një metaforë, duke qenë se ne na ka sharë gjithkohës, qenë hane, ju sorra, ju sharlatan, terrorist, që është një nga deklaratat më të paprecedenta që ka ndodhur në këtë vend. Dhe këtu e kam fjalën për Tarlan Ballën, por ai e mbrojti në grupin parlamentar. Ai mendon se ne nuk i ndjekim fjalimet e tij dhe ato mbledhje që bën, ne i ndjekim me shumë vëmendje, sepse ndjekim edhe rënimin e tij mendor dhe rënimin e qeverisë së tij. Okej, sigurisht që ka shumë interes për njerëzit që nuk e njohin dhe mungojnë këtu në shesh prej ditësh dhe pyesin çfarë po ndodh në protestën, a do të vazhdoj protesta? Ju bën përshtypje numri i pakut, por nuk ju bën përshtypje ato që thuhen aty. Që besoj se ajo do t'ju bëjë përshtypje, mesazhet që lëshohen nga ai shesh dhe nga ai podium i ngritur enkas për njerëzit për të dëgjuar dhe për të folur aty se çfarë ata kanë, pa kënaqësitë e tyre, se në fundit kjo nuk është më një protestë për mendimin tim, është një ndërgjegjësim. Absolutisht. Që njerëzit dalin dhe flasin çdo ditë
për të bindur njëri tjetrin sepse ky njeri është i paduri për të qeverisur. Si mendon se do të shkojë protesta? Për ata që janë skeptike dhe për ata që kanë pikpyetje, Flori, në lidhje me këtë gjë. Shumë njerëz këtu edhe në diskutimin me tona që ne kemi një tjetër shpesh thuhet që kjo ishte një forcë e madhe e Zotit në momentin e duhur për mos të lejuar rënimin e mëtejshëm të shoqërisë. Në fjalimin tim në protestë IEP se unë fola për një situata të premtimeve të cilat nuk janë realizuar kurrë, si çdo gjë tjetër në këtë vend, pra unë në aspektin e infrastrukturës ose ndërtimit të këtij vendi, por nëse fitem tek gjendja sociale e vendit jemi akoma shumë herë më keq. Pra kemi një sistem i cili që në vitin 1991, pavarësisht premtimeve se Shqipëria do të ishte një shembull evropian, se ne donim Europën, duhet të kishim arsimin, shëndetësinë, të gjitha shërbime, infrastrukturën, duhet të kishim si Europa. Ne nuk kemi asnjë projekt të realizuar nga fillimi deri në fund sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Kjo është një. Protesta bashkoi pikërisht këtë fryrje të madhe mashtrimesh në të gjitha anët politike, duke i shkarkuar pikërisht në një shesh, duke thënë mjaft, ne jemi këtu, ne vendosim dhe ne duhet të pyetemi për jetën tonë. Nuk mundet kurse si që shteti të drejtohet në formë të personalizuar. Kjo gjë duhet marrë fund, kjo nuk ndodh askund. Kështu nuk shkojmë në Europë. Në fund të ditës, ne si shqiptarë kemi qenë gjithmonë të civilizuar, gjithmonë kemi përqafuar lirinë. Edhe vetë na emër na i lirët e kemi përardhjen, edhe ata i quajtën veten të lirë, sepse ata zgjodhen të ishin të lirë në një moment kur bota kaloi në një epokë të re. Kështu që kjo është protesta, është një shpirt shumë i bukur i këtij populli, i cili pavarësisht mundësive të prezencës së njerëzve, po nëse ne marrim protestën e madhe e cila u bë dy protesta të mëdha, një ndër protestat më të mëdha, sipas mediave ndërkombëtare, thuhet se kishte mbi 400.000 njerëz. Atëherë, për çdo person që është këtu në protestë, janë 4 veta, minimalisht një statistike pa thënë nga politika, po që është një statistike vërtet janë 4 veta që nuk kanë ardhur dhe janë familjet e tyre. Është si për shembull në rastin tim, që unë kam pasur 4 veta, po themi kanë qenë shumë më shumë, por po themi 4. Kështu që nëse marrim këto 400.000 në shesh dhe 1.200.000 në shtëpi, atëherë kjo bën edhe ato numrat e mëdhenj të një populli i cili ka reaguar. Po, në këtë matematike. E ndoqë sot kryeministrin për spellimin, le të themi, të fjalës besa? Keni koment, keni një ironi? Po, është një sipërmarrje e madhe që një kryeministër i pa besë të marrë përsipër të shpjegojë besën. Besa është ndër shekuj. Shpesh ky kryeministër, duke qenë oksidental në natyrën e vet, ai shpesh do që të jetë ai pari të thot ai gjërat përpara dhe ne duhet i marrim thjesht si të besueshme dhe mund mos të argumentojmë fare sepse ai gjithmonë ka të drejtë. Kjo është një çmenduri. Ky kryeministër i cili e ka humbur fillin fare që është përgjegjësi për gjithçka, merr pjesë të shpjegojë dhe fjalën besë e cila është shekuj më parë që prej gjenezës së këtij vendi. Në fakt, sipas bërthimit që kryeministri i bëri sot, pikërisht asaj që ai e quajti besa, që duk sikur hodhi një gjë të ëmbël për ju në shesh këtu, ishte besimi, empati, ishte shërbim dhe angazhim. Po. Pra që janë fjalët që formojnë fjalën besa. Nëse shtylla e katërt për një mandat të katërt, thot kryeministri. Natyrisht me sistemin të korruptuar, kriminal, që ai ka ngritur, ne e dim, ne jetojmë në Shqipëri, Shqipëria është një vend i vogël, gjithçka merret vesh. Kryeministri harron që edhe vetë brenda kryeministrisë ne kemi njerëz, miq, shok të afër që punojnë aty. Ne dim gjithçka, edhe brenda qeverisë, edhe afër deputetëve dhe kjo është një lloj mënyre, një fantazi që ai e hedh, siç ka hedhur shashkat gjithmonë në këtë vend. Por unë dua të kujtoj një diçka, meqense jemi te besa. Në fjalimin e mëparshëm, që është një interes edhe për njerëzit që na ndjekin, në fjalimin e mëparshëm, jo të ditës sotme, para 3-4 ditësh, me lejen e njerëzve, unë i kërkova lejen njerëzve gjatë fjalimit tim për t'i dhënë besën kryeministrit. Dhe i thash se po, i dashur kryeministër, ne ta japim besën se ti nuk do kesh kur shanse të flasësh para njerëzve të lirë,
maksimumi servila e ke rreth vetes dhe interesaxhi, ta japim besën, të vish të flasësh në shesh, të nënshkruash dorëheqjen dhe të garantojmë duartrokitje deri te burgu 313 pa ndërprerje. Faleminderit. I vore pikën, s'po them asgjë tjetër.